Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është takuar pas dite me presidentin Ilir Meta. Dy homologët biseduan për tejkalimin me sukses të pasojave të pandemis, kthimin në normalitet dhe stabilitetin e plot të lëvizjes së lirë të njerëzve dhe mallrave. Lidhur me dialogun Kosovë-Serbi, Meta theksoi se është i rëndësishëm normalizimi i marrëdhënieve mes dy vendeve, i cili do të garantojë jo vetëm njohje reciproke, por edhe të ardhmen e Prishtinës dhe Beogradit në Bashkimin Evropian. Thaçi është takuar edhe me kryeministrin Edi Rama. Ky fundit me anë të një postimi në Twitter u shpreh se zhvilloi një bashkëbisedim vllazëror, ndërsa presidenti Thaçi bëri të ditur se diskutuan për mënyrat e bashkëpunimit për rikthimin në normalitet deri me këmbjen e sigurt ekonomike të dyja vendeve.